Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Allahu Azza wa Jalla falendrejmë për ti falë dhe ndihmë kërkojmë. Salavatet dhe selamat i adrejojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokët e tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, vetë fakti që po flas para jush nënkupton se është namazi i fundit që e falim në netët e këtij Ramazan. E dini fort mirë se asnjëherë nuk flas kur kemi xhallar tjerë, nga respektin deri sparja ndër xhallarëve të ndershëm që me shumë modesti na përcjellin, na zbukurojnë tubimin, që janë të shumët, Zoti i shpërblet dhe i shtoft hala më tepër, dhe nga ana tjetër në shenjë respektin ndaj xhamatit, që t'ua bëjmë me dije se i nderojmë dhe respektojmë dhe mundohemi që ambientin dhe lloj-llojshmërinë gjatë ligjëratave në këtë xhami ta shtojmë, sepse xhamati i sabehut brenda vitit ka shanse dhe mundësitë me ndëgju vazhdimisht ligjërata prej imamit apo hativit, por nga xhallarët e ndryshëm shansa është zakonisht në shumicën e rasteve vetëm në Ramazan. Dështëm apo nuk dështëm, dalje me para jush nuk kupton mërzi. Simbolika është mërzi. Selefi, dietarët e mëparshëm, sahabët, burrat e mirë të devotshëm, kishin zakon dhe tradit para se me ardhë Ramazani, që është muajin Rajab, Shaban, me lutë Allahun Azza wa Jalla me një dua. Dhe thoshin Allahumma sallimna ila Ramadan. Allahumma sallimna ila Ramadan. Wa sallim lana Ramadan wa tasallamhu minna mutaqabbala. Kështu e lutin Allahun Azza wa Jalla. Dua që ka qenë një orë shpërndame shumë tek ata. Dhe ulemat e atij zamani, atij vakti, këtë dua shpesh e kanë iniciuar që xhamati ta mëson dhe ta përdor në jetën e përditshme, veçanti do thotë kur është në prag të Ramazanit dhe gjatë Ramazanit dhe ka fundi i Ramazanit. Na fatkeqësisht ka fundi imi të bëu këtë dua. Çfarë thoshin ata? Thoshin o Allah, na jep shëndet deri në Ramazan. Lutmi o Zot, na jep shëndet deri në Ramazan. Ta nismi këtë muaj të bekun, ta shijojmë pak këtë muaj të bekun. E pastaj thoshin, o sellim lena Ramadan. Kur hishin në Ramazan, thoshin, o Allah, na e mundsoj që Ramazanin ta kalojmë mirë, sellim, thot që Ramazanin ta ruajmë na, ta qismi me selamet. Ta kemi të shëndosh Ramazanin, tamam, si e razit e o Zot. O të sellemu minna mutaqabbala, e ka fundi thëshin, o Allah na e mësot ta përcjellmi, duke na e bo kabul, duke na e pranu neve, agjerimin, duan, sadakan, namazin, punët e mira, leximin e Kur'anit, vizitën e njëri tjetrit, gëzimin që e kemi reflektuar tek të tjerët dhe kështu me radhë. E këshim pyet një dietar, i kishin thonën men esadun nas, që që një arabisht shumë banar ka, i kanë thonë men esadun nas, kush është njeriu më i lumtur? Ja ka dhënë gjavapin, alladhi as'ada an-nas. Çfarë ka dhënë gjavapin? Alladhi as'ada an-nas. Thot ai i cili i ka bëu njerëzit të jenë lumtur. Kjo është më i lumturi. Kur e bën dikën të lumtur, me automatizëm i ke dhuru vetës tënde lumturi. Dhe ti bësh hala më i lumtur saj. E besimtari i lumtur është ai i cili këtë Ramazan e kaloi me lumturi. E kaloi me lumturi për vete. Si u arika kjo lumturi, duke i dhuru lumturi të tjerë, vëllezër. Duke reflektu agjerim,
sabër, durim, mirësi, solidarizim, solidaritet, duke qenë i vyshëm për shoqërinë që ti jeton, duke reflektu mirësi, begati, mirë dhe ndalim nga e keqa. Sa njeri o vëllezër, në këtë Ramazan ka vëndu ballin sejdë, që ndoshta kur në jetën e vetë se ka vëndu ballin sejdë. Sa njeri në këtë Ramazan u pendum. Sa njeri në këtë Ramazan u udhëzum në rrugën e vërtetë të xhairit. Lusim Allahun që t'i forcon e që t'i shton tillit o vëllezër. Kush u bo sebeb për këta? Pa dyshim që ti kush ke sebeb. Pa dyshim që ti kush ke sebeb. Që këtë lumturi të udhëzimit ta reflekton tek të tjerit. Në fund o vëllezër, pasi që ta lusim Allah që këtë Ramazan ta përcjellme duke na i pranu Allahu Azza wa Jall agjerimin dhe gjitha veprat që i kemi bërë vëllezër. Pa dyshim që agjerimin besimtari ja e ban për Allah, ja hiç nuk e ban. Ja e ban për Allah, ja hiç nuk e ban, siç transmetohet në Sunenin e Imam Nisaiut, në Musnedin e Imam Ahmedit, që këtë hadith Sheikh Albani rahimahullah e shënon në zinxhirin e haditheve të vërteta, ku thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Rubba sa'imin laysa min siyamihi illa al-ju'a wal-'atash." Tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka nga agjëruesit që nga agjërimi i tyre nuk ju mbetet asgjë në fund të Ramazanit përpos se nevoja për ushqim dhe ujë. La ilaha illallah. Inshallah si me pikë. Ama, a du të ndalemi disa shënime me marë? Pa tjetër, vëllezër. Unë, ty, ai, ke, si cërë. Gjithë në vëllezër, të më ullë me marë dë shënime. Në këtë Ramazan, qysh ki me ditë se ti ke ndryshu diçka. Dush me këshirë legjistrin e veprave tua, në karakterin tëndë. Gjithë na kemi mangësi. Pite folsi, deri te majrili. Gjithë kemi mangësi. Prej të këqijave që e kum pas, e kum largun dë njove bile, një. Prej gjitha të këqijave që i kam une, me stej dhe Allahut, një e kum largun. Prej gjitha të mirave që i di, a e kum shtu një, po një të mirë në dozën e veprave të mira që unë du të mi vepru. A e kum shtu një të mirë, a e kum largun një të keqe. Këshire, a e kishtu një të mirë, a e ki largun një të keqe. Bile një o vëzër. E thanë vazhdim Muhamedi sallallahu alaihi wasallam: "Wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar." E thot disa qa'im që qëndrojnë në kom. Qa'im në kom ka ndejt natën, gjithë natën është lut, është fal. La ilaha illallah. Nuk i mbetet asgjë nga falja e tij përpos se pa gjumësia. Gjithë në mbesim pa gjumë, deri në sabah. Ama dikujt, nga kjo pa gjumësi, nga ai sy që lëton, Allahu ja fal gjitha mëkatet, gjitha gjunat. Atë sy që lëton për Allah, Allahu më thot, unë këtë sy nuk e djegi kur. Fise billah. Syvi që lëton për Allah, Allahu se djegi. Nuk e djegi Allahu azza wa jalla atë sy, me xhenem. Edhe ka disa tjerë, të cilët gjitha këto i bëjnë, çka i mbetet nga gjithë kjo lodhja? Në mbinë kompë, si na të mësum na shumë me boj ibadet. Në mbinë kompë, shpesh, imami jam i xhamis i tha mafëzit, një dy ajete më shkurt, ose pak më shpejt lexoja. Pse shoh, vërej, ndoshta edhe vetë ndonjëherë. Jam i laftë. Po vëzër, gjithë kjo lodhja, gjithë kjo mund, a ja vlen me na shku kështu? Nuk ja vlen. E dikuj nga gjithë kjo lodhja nuk i mbetet asgjë përpos se pa gjumësia dhe lodhja. E lusim Allah mos na ban nga këta. Jemi të bindur o vëllezër se Allahu azza wa jalla me rahmetin e vet, dhe këtë e themi me bindje se me luate se thot besimtari këtë. Besimtari ja e thot këtë me bindje i sigurt, ja i se thot. Jemi të bindur se Allah me rahmetin e vet nuk do të na kategorizon në kategorinë e këtyre dy llojeve të njerëzve
që nga xherimi nuk ju kanë mbet asgjë nga shpërblimet e nga falja e gjatë brenda natës nuk ju kanë mbet asgjë përpas se paxhumësia. Allahu azza wa jalla lutim që të na pranon gjithë xherimin e vëzër, që të na pranon duat, lutjet, namazet. Unë në fund duhet ta përmbylli me një send që gjithëve juve vëllezër dhe motra, nona tonë, që kërkojmë halallëk. Na jemi njerëz. Do njerëz gjasin ma tepër, do njerë folmin ma pak, do njerë e ngrisim zonin ku s'ka nevojë, do njerë folin put ku s'ka nevojë. Njerëz jemi. E kemi fillu do njerë ma herët, e kemi mbaru do njerë ma vonë. E ndo njerë kemi folin do një lafë, ndoshta kemi prek dikam, e ndoshta s'kemi dit me qenin si duhet. Ndoshta ndo njerë dhe një derë se kemi folë që s'kemi pas nevojë, po kemi menduna sa që ashtu banë e rendit dhe rrugës është që mi ju thonë në gjithëve juve të ne bëni Allah gjëmat. Ta dini një sen se s'kemi gabon me qëllim, gabimet i kemi do të thotë pa qëllim, valloj biloj dashuria e jonë kundrejt jush është shumë e madhe, respekti jonë kundrejt jush është shumë i madhe, dhe na nuk kemi pse me ju thonë prej neve kini halal, se s'kini bo asë gjo kesh ndaj nesh. Veç na kini nderu, na kini respektu, na kini ndëgju, edhe ndoshta kur jemi konë gabim dikont dhe na ndim obligim që këtë halal ta kërkojmë prej jush që të na e bëni halal. A na s'kemi çka ju bëjmë halal se s'keni asë një vërejtë nga ana jonë kundrejt jush. Zoti koftrazi, Zoti ju shpërbleft me çdo të mirë. Allahu na zotëri lutim që gjithve edhe në mot në e pymër dhe shëndet, kështu t'jemi së bashku ta lutim Allahun azza wa jall dhe t'i afrojmë atij me ibadetet dhe adhurimet që është razi Allahu azza wa jall. Një xhamatni ka prun ujë, nuk e di masna kush është. Shenjë respekti, do të bëjmë një pauzë, atu i ta shpërndajmë. E kalon emanet me shpërnda për ju vëllezër, nuk e dim kush është, e ka prun, ka thonë xhamatit namazet natës, kam qef ka një ujë tjaj. Do të bëjmë sabër, da pim atë ujë, pas e do të vazhdojmë me namazin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zoti ju shpërblet.